Ambasada shqiptare në Greqi ka sjell në vëmendje një histori suksesi të një gruaje shqiptare që jeton dhe punon në shtetin helen. Bëhet fjalë për Jasmina Kotri. Ajo u lind dhe u rrit në qytetin e Shkodrës. Aty kaloi fëmijërinë dhe rinin e saj, u edukua dhe arsimua duke përfunduar me sukses studimet në degën gjuletërsi pranë universitetit të këtij qyteti. Por si vazhdoi rrugtimi i saj në Greqi dhe si u shndrua në model suksesi, kemi kështu kënaqësinë të themi mirëmëngjes së bashku dhe diskutojmë gjithsesi për gjitha këto. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Faleminderit për ftesën e përmendjen. Mirëmëngjes zonja Kotri, kënaqësi edhe për ne në fakt të jemi së bashku për të folur kështu pak për jetën tuaj dhe nëse do të ndalonim pikërisht te kjo e fundit, cila ka qenë historia juaj, si jeni larguar nga Shqipëria drejt Greqisë? Në fakt, shkaku i largimit nga Shkodra, nga Shqipëria, ishte martesa, asgjë tjetër. Pasi mbarova shkollën e mesme, emigrova, erdha në një vend të huaj krejt e vetmen. Por kjo nuk ishte, nuk ku bapë e njëjsh, do më thanë për mu, që të vazhdoja më tepër në studimet edhe më thallë në vazhdim. Në vitin 2... Pas mora... Po, pa tjetër, mendova se përfunduat. Mbarova dhe universitetin në korespondencë në fakt, për gjullet të rësi në Shkodër, në pas studimet e tjera vazhdojnë në Athinë. Ndërko, zonja Kotri, në vitin 2016 ju jeni përzgjedhur ndër të parat për kursin 6 mujor nga Universiteti Pantejon i Patrës në degën administrim biznesi. Si jeni ndjerë në radhët e më të mirëve? Në fakt, kjo ishte më tepër një sfidë për mu. Nuk e besoja që do zgjidhesha. Bana një kërkesë dhe u pranu, do me thane, dhe ishte surprizë që është një universitetet më të mirë në Greqi, pas këtij Athinës. Ishte një kurs 6 mujor për administrim biznes, një program ngjeshëm, në fakt, i cili pasoj më pas edhe që më hapi rrugën për në studimet më tejshme në lidhje prapë me biznesin. Ishte periuda kur kishim hapë edhe filialin tonë në Athinë, si një kompani amerikane ku punoj me bashkëshortin, edhe ishte kjo edhe qëllimi për cilin unë ju futa këty në studimeve. Me gjithë dhe duket që nuk keni qenë shumë e vendosur përsa i përket profilit përfundimtar që duhet zgjidhni, nëse referohemi pikrisht edhe degës, programin për degën psikologji tregtare, me cilën ju jeni certifikuar dhe në Oxford. Ka qenë një tjetër kjo, le themi, periudha jetësuaj që keni studiuar dhe jeni dedikuar degës së psikologjisë tregtare? Kjo ishte vazhdimësi për derisa kisha disa poste në shpatulla në zyren ku isha, përveç menaxhimit të planit të punës të zyrës, kisha dëshirë të kisha edhe një të menaxhosha edhe njerëzit, do me thanë bashkëpunëtor të kolegët që kishin të bajnë me mundur, dhe për derisa ju futa këti biznesit, a qoja deri në punë. Ishte diçka personale të cilën e zgjodha dhe fatë mirësisht dola dhe me sukses, pavarësisht në qimit ishin online. Dhe prapë edhe këtu përzgjodha ndër të partë, duke unise si vazhdimësi e Universitetit Pantejon të Patrës që më ndihmoi tepër shumë, do me thanë. Me gjitha të flasim pak, dheri më tani sqaruam sukseset tuaja në menaxhim apo administrim biznesi, por ju keni edhe një tjetër pasion, atë të poezis, duket se dashuria e madhe për poezin dhe artin e të shkruarit ka qenë dhe vazhdon tjetë bashkulltare juaj, a cilat janë disa nga shkrimet dhe si po vazhdon rrugtimi juaj në këtë fush? Në fakt, unë shkruj pak a shumë që në shkollën e mesme, bile ka hala dhe më thanë shkrimet mija tje tila të omunohen të mlevë. Zakonisht nuk kam botu në për sa isha dhe më thanë zanëse në Shkodër në për gazeta, revista. Këtë praktikova më tepër kur erdha këtu. Poezia, shkrimi për mu dhe më thanë në diçka që ndihë në Shkodërën. Pra ndaj edhe unë e du ma tepër edhe japë ma tepër në këtë fush. Këtu fillova afërsishë në vitin 2005, në atë kohë ishte gazeta Albania Press, në Athinë, për shqiptarët e Greqisë. Pata kontaktet vazhdushme, kam patur edhe kritika letrare, dhe më që kam shkru vetë, por ma tepër poezi dhe proza ose
të cilat kam, me kalimin e kohës i kam përkthyer në gjuhën greke. Dhe aty dhe më thonë, aty pashë e vërtej që është dashnia për Shkodrën që më moj për me shkru. Është edhe Livja që kam në Shkodrën, cilën unë vërtet kam mik fizikisht në Shkodra, po shpirtisht jam atje hala. Dhe këtë kam unë me shfaqje edhe në shkrimet e mia, si në shikimi, po ashtu edhe këtë. E qartë, megjithatë, zonja Kodri, të shkruash në Shqip dhe të vlerësohesh me çmime është diçka, megjithatë të shkruash në një gjuhë tjetër në sa i përket poezisë dhe prozës, dhe kryesisht në gjuhën greke dhe të vlerësohesh me çmime, nëse referohemi vitit 2016, 2018 dhe 2019, është krejt diçka tjetër. Pra mbetet e vështirë për sa i përket stilit që duhet të ruash, mënyrës se si duhet të shprehur. Si ndiheni për këto çmime në fakt? Mihem krenare, herën e parë nuk i besova në fakt që do merrja çmim. As të parin, as të dytin, as të tretin. Jam antare e Bibliotekës Shtetënore të Athinës, por edhe Shtëpis Botuse Pataki. Mora pjesë, thjesht vetëm për të pa, dhe më thanë sa mundën dhe sa do vlerësohet, jo vetëm nga ana poetike, po dhe nga ana letrare. Kur mora çmimin e parë, kuptohet të njeva shumë një, krenare, po ashtu edhe çmimin, edhe herën e dytë që mora çmimin e parë, kurse herën e tretë, në fakt, isha e bindur që do e marrja. Por derisa paka shumë strukturën e programit e dia, por gjithsesi gjuha greke është një gjuhë e cila ka, është i gjuha shqipe. Është një gjuhë që shumë e larmishme, shumë e pasëm, edhe kure flet dhe më thane, si që flasim edhe në një jetën e përdiqme, ka mënyra të shumëta për të shprej. Gjithashtu jam edhe në anën e përkthimeve, jo vetëm të shkrimeve, si që jam për momentin edhe në revistën letrare GNG që botohet në Shkodër, në krye redaktor dhe drejtor zotin Brahusha, aty jam edhe redaktore, po jam deri tani kam bërë përkthime. Mendoj që në numrat e tjerë do vendos edhe pjesë mia. Na tregoni pak për buzëqeshja e fëmijës. Ne dim që ju jeni edhe si vullnetare ndihmëse aty në përkthime dhe humanizëm pranë kësaj organizate të fëmijëve jetim. Si u bët pjesë e kësaj organizate? Kjo është një organizatë e njohur, jo vetëm në Greqi, ishte kombëtare në fillim, pasi u bë më kombëtare. Faktikisht dashnia dhe dhimbshuria për fëmijët është diçka që më shoqëron gjithë jetën. Në fakt, në aty kam bërë përkthime të kryesisht të fëmijëve shqiptar, të cilët faktikisht ka shumë fëmijë të braktisur, ka shumë fëmijë që janë jetim, apo prindërit nuk i kanë afër për arsye të ndryshme dhe jam detyruar të them disa herë, vullnetarisht kuptohet, të bëj përkthime qoftë certifikatash, dokumentesh apo birësimesh. Përveç kësaj është edhe ana humanitare e kësaj organizate që përveç anës financiare, në ushime, rroba e tjerë, është edhe për fëmijët e zhdukur. Dhe është një program i cili është tashma marë kombëtar dhe unë ndihmoj në kuptohet në ana teknologjike, në përkthime dhe në paka shumë në gjetje në disa fëmijë të janë zhdukur dhe janë gjetë. E në fakt, zonja Kodri, përveç punës suaj të përditshme dhe në fakt kontributit dhe pjesës vullnetare që ju bëni, në të njëjtën kohë nuk harroni edhe gjuhën shqipe. Me sa po kuptojmë, ju jeni dhe pikërisht nga ato persona që jepni kontributin tuaj të mësuarit shqip në mënyrë vullnetare. Prej sa kohë është e bëni këtë dhe si ka qenë të punosh me komunitetin shqiptar, me fëmijët e emigrantëve shqiptar? Ka vite që e bëj. Kam bërë vullnetarisht vetëm më përpara, por ka 2 vjet që jam edhe me lidhjen e grave shqiptare në Greqi me zonjën Hasalla dhe gjerasin ta falenderoj për mbështetjen deri tanishme. Organizimi për në mënyrë vetjake, organizimi prindve dhe i fëmijëve për të bërë gjuhën shqipe ishte diçka tepër e bukur, domethënë sepse është dëshira që t'ju të transmetojmë edhe tek prezat e arshëm gjuhën e nanës. Fëmijët duan të mësojnë shqip, edhe prindërit duan të mësojnë shqip, pavarësisht nga ankesës përditshme që kemi gjithë, por gjuha shqipe është edhe ndër gjanat parimore për mu që ta japë, edhe pse vullnetarisht, domethënë, sepse kuptohet, është trashëgimia që do lajmë identiteti i një kombi, besoj është gjuha jonë, është gjuha shqipe. Përveç gjuhës shqipe, unë japë edhe gjuhën greke dhe angleze,
edhe fëmijëve shqiptar, por edhe fëmijëve të komshive të tjera. Në përgjithësi, shoh që ajo që më gëzon më tepër është dëshira për të mësuar gjuhën e nënës. Dhe kjo ka dhe ne ju jemi mirënjohës në fakt për gjithë kontributin tuaj dhe sigurisht ndjehemi mirë që ju kemi njohur dhe kemi bërë kështu një diskutim sa i përket jetës suaj pikërisht në Greqi. Dhe në të njëjtën kohë po edhe ambasadën shqiptare dhe zonën Hajdaraga dhe stafin ambasadës shqiptare në Greqi për bashkëpunimin reciprok dhe punën pa lodhën dhe për mbështetjen si për mua ashtu edhe për fëmijët dhe prindërit me libra me angazhimin total për mësimin e gjuhës shqipe dhe vazhdimësinë e kësaj tradite. Patjetër, falenderojmë ne dhe ju falenderojmë juve për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Faleminderit dhe ju përshëndes.